Artistët, shqetësimet, por edhe kërkesat e tyre kanë qënë këtë të hënë në fokus të takimit me kandidatin e majtë për bashkinë e kryeqytetit. Përpara artistëve, emrat të njohur të skenës dhe televizionit, si Luftar Paja, Reshat Arbana, Marjeta Larja e të tjerë, regjisorëve dhe artistëve të rinjë e të vjetër, Erion Veliaj nuk ka nguruar të bëjë disa premtime. Propozimi im konkret është ky: çlirimi i hapësirave publike, të zëna ose të dhëna nga bashkia tek privat, largimi i bashkisë nga roli për të promovuar kafet dhe strip-klubet, dhe rikthimi i bashkisë në një avokat publikes, ku këto hapësira, siç e kemi demonstruar, edhe tek qendra rinore, edhe tek qendrat tën, në hapësira që duhet të jenë për artistët, kryesisht për artistët e rinj, sepse ata e kanë dhe më të vështirë që të çajnë përpara dhe të promovojnë. Për Veliaj, disa institucione në Tiranë duhet i kthehen bashkisë për të mos qëndruar më në kompetencën e qeverisë. Disa institucione që sot janë bërë institucione të qeverisë qendrore, siç është Cirku i Tiranës ose Teatri Kukullave, Teatri Fëmijëve, duhet i kthehen bashkisë. Nuk ka në asnjë vend botës që qeveria federale në Washington të menaxhojë një teatr në Chicago. Pra, duhet ndarë gjërat që qeveria qendrore duhet merret me gjërat që janë realisht qendrore, por disa hapësira që burojnë art, që prodhojnë art, që financojnë art në nivel lokal duhet kthehen si kompetenca të bashkisë. Veliaj siguroi artistët se kur të zgjidhet më 21 qershor, drejtuesit në bashki do të zgjedh vetëm përmes një gare të hapur. Di dhe të humbas edhe të rrëzohem, edhe të ngrihem edhe t'ia fus vrapit prap. Kështu që në këtë sens nuk do të sabotoj fabulën time. Qofse fabula ime është gara, atëherë do besoj ke gara. Për Erion Veliajn, një qytet si Tirana menaxhohet më mirë kur gjenerohet art dhe kulturë.